Mirëmbrëma, unë jam Emanuel Syla, po ndeshni emisionin në minuta e fundit, fillimisht ju njëjmë me kryetitujt. Me shoqëri nga Prishtina, Yll Hoxha është zyrtarizuar të premten në ambientet e klubit të Feronikelit, ku edhe nënshoi kontratë një vjeçare. Hoxha vjen nga kampionati shqiptar, apo ekipi vllaznisë së Shkodrës, ndërsa më parë ka qenë edhe pjesë përfaqësuese së Kosovës. Futbolisti Ajvalis Edison Kçiko është bërë lojtari më i kërkuar në Superligën e Kosovës. Atë tashmë e ka ftuar në prova skuadra belge Gent, ku do të qëndroj 3 javë. Ai ka pasur oferta edhe nga Kroacia dhe gjithashtu nga 7 ekipe të Superligës. I mjaftuan 3 paraqitje të plota në Superligën e Kosovës për të treguar aftësit e ti prej futbolisti. Ndërso tani, lojtari Ajvalis është ftuar nga ekipi belg Gent, por këta nuk janë të vetmit që po interesohen për 17 vjeçarin. Përderisa shokët e skuadrës janë në pushim, ai po stërvit. Por Edison Kçiku ka një arsye të fortë që po i bën këto ushtrime me intensitet të lartë. Me 2 janar, futbolisti Ajvalis do të udhëtojë në provat e skuadra belge Gent, ku do të qëndrojë 3 javë. Po, është një farë lloj ëndre, sepse normal, çdo lojtar ka ëndër me shumë luj diku jashtë Kosovës, sidomos në Evropë, edhe besoj që është ëndër për mua. Në përgatitjet individuale, ati po i ndihmon trajneri Emin Bajrami. Parandaj, Kçiku po beson se do tjetë në gjendje të bindë belgët për kualitetit e ti. Besoj që jam i gatshëm shumë, sepse jam pregatit shumë mirë për këtë gjë, edhe besoj që kom u koni gatshëm edhe kom i kalu provat. Ndërsa Bajrami tregon se cilat janë karakteristikat e 17 vjeqarit. Edi është një sulmues i krahut të djathtë, është një dribler jashtëzakonisht i mirë, ka shkallësi, është shumë eksploziv, sidomos në situata një me një e bën diferencën. Trajneri Ajvalis është i bindur se Kçiku shumë shpejt do të deportojë në arenën ndërkombëtare. Besoj që do të shkon hopa Milot të Rashicës shumë shpejt, për një kohë shumë të shkurtë Edi do të jetë një ndër talentët më të mëdhtë të Kosovës. Ndryshe për Kçikun ka shpëtuar interesim edhe skuadra kroate Hajduk, por pas tij janë vënë edhe 7 skuadra të Superligës së Kosovës. Ova, bravo. Kampioni aktual i Superligës së Kosovës në futboll, Feronikeli, e ka prezantuar përforcimin e ri, Yll Hoxhën, i cili 6 vitet e fundit ka luajtur me sukses në elitën e futbollit të Shqipërisë për ekipet si Kuksi, Flamurtari dhe së fundmi Vllaznia. Ai ka nënshkruar kontratë një vjeçare me ekipin nga Drenasi, ndërsa rikthehet në futbollin kosovar pas 6 vjetësh. Me blerjen e fundit janë të kënaqur kryetari i Feronikelit Ekrem Elçani dhe trajneri Afrim Tovrlani. Sezonin vjeçtor, Feronikeli ka mbyllur në vendin e 4 të tabelës me 33 pikë, 6 më pak se sa kryesuesja Trepça 89. Futbolisti kombëtarës shqiptare Mërgi Mavraj do të vazhdoj karjerën në Hamburg dhe përfundimisht është ndarë me Kölnin. Mediat gjermane kanë bërë të ditur se ai ka udhëtuar drejt Hamburgut për t'ju nënshtruar testeve mjekësore dhe pastaj për të nënshtruar kontratë e cila do të mbajë në Hamburg deri në vitin 2019. Nga ky transferim, Köln nuk ka dalë dhe as humbës, pasi do t'i përfitoj 1.8 milion euro nga Hamburgu, edhe pse kontrata me Mavrajn do t'i skadonte pas 6 muajsh. Futbolisti më i mirë në botë, Cristiano Ronaldo, është prekur shumë nga lufta në Siri, por sidomos vuajtja në për të cilat po kalojnë fëmijet. Për mes një videoje, ai ka ofruar përkrahje atyre, ndërsa ka dërguar edhe një kontingent me ndihma, kryesisht ushqim dhe mbathje. Lotët u alojnë gjakun. Pamje të tilla sigurisht se prekin çdo zemër normale të një njeriu, e sidomos kur ata janë fëmijë. Në mbrojtje të tyre dhe ndaljes së luftës në Seri ka dalë edhe futbollisti më i mirë në botë, Cristiano Ronaldo. Hello, this is for children of Syria. Përshëndetje. Kjo video shkon për fëmijët e Sirisë. Ne e dim se ju po vuani shumë. Un jam futbollist i njohur, por ju jeni heronjtë e vërtet. Mos e humbni shpresën. Bota është me ju. Ne kujdesemi për ju. Un jam me ju. We care about you. I am with you.
Veç fjalëve, shoqata Save the Children ka thënë se Cristiano Ronaldo ka dhënë donacione në ushqim, veshje dhe gjëra për shërbim shëndetësor në qytetin Aleppo dhe në gjithë Sirinë. E ai që akuzohet më së shumti për gjenocidin në Siri është Vladimir Putin, që ka dalë në mbrojtje të sportistëve rus për aferën e dopingut. Shteti që sponsorizon sistemin e dopingut nuk është krijuar asnjëherë në Rusi, thjesht nuk është e mundur, e ne do të bëjmë gjithçka për të qenë të sigurt se sponsorizimi i dopingut nga shteti nuk ka ekzistuar kurrë. Kjo është e para dhe nuk dua të përsëris më. E dyta është se shumë shtete tjera e kanë këtë problem. Duhet pranuar. Në Rusi dyshohet se janë mbi 1000 sportistë që kanë përdorur doping e që janë mbështetur nga qeveria Putin. Ish basketbolisti amerikan Shaquille O'Neal është nderuar nga ekipi Miami-t ku luajti 4 vjet. Heat e ka pensionuar fanelën me numrin 32 që ai kishte bartur në këtë klub. Numrin 32 nuk do të mund ta vesh më askush te ekipi Miami Heat. Zyrtarisht ndërsa që për 4 vite e barti Shaquille O'Neal është pensionuar. Në këtë mbrëmje Heat përballej me Lakers, tek të cilët O'Neal ka luajtur 8 vite. Ai përcolli nga afër ndeshjen e dy ekipeve për të cilat ka luajtur gjatë karrierës. Këtu fitoi Miami 115-107 falojës së mirë të Winslow dhe Whiteside. Humbje psoi edhe San Antonio Spurs. Clippers u treguan më të sakt në fitonin 106-101. Fundi ishte shumë interesant pasi basketbolistët e Miami humbën dy topa që mundi t'i kushton të ekipit. Madje komentatori tha se nuk ka parë diçka të tillë në jetën e tij. Sa i përket renditjes së konferencave, Warriors janë të parët në perëndim e Cavaliers në lindje. Kjo ishte minuta e fundit për sonte, natën e mirë.